Pak para mesnatës të së martës, anija e OJQ spanjole proaktiva u lejua të futej në portin e Lampedusa, duke zbarkuar rreth 80 emigrant. Zbarkimi dhe evakuimi me njëhershëm i migrantëve në bord u ordhërua nga prokuroria, pasi nga ana e saj u kryen disa inspektime së bashku me mjekët dhe drejtues të portit. Prokuroria ka hapur një dosje hetimore kundër personave që penguan akostimin e anijes me emigrant me akuzën e mosveprimit dhe refuzimin e detyrave zyrtare. Para urdhrit të zbarkimit, nga porti i Cadiz në Spanjë, anija ushtarake spanjole Andas ishte e gatshme të nisej për në Lampedusa për të rikuperuar migrantët dhe për të transportuar ato për në Mallorca. Emigrantët e zbritur në territorin italian, sipas traktit të Dublinit, duhet të regjistrohen në Itali. Pas pezullimit të ndalimit të hyrjes së anijes spanjolle proaktiva, nga ana e prokurorisë, ish-ministri i brendshëm italian Matteo Salvini kishte njoftuar se do të apelonte vendimin në Këshillin e Shtetit dhe Gjykatën Administrative, duket se kriza qeveritare dhe ndërheqja e kryeministrit Conte i ka lehtësuar gjërat.